Natën mes së dielës dhe së hënës, të paktën 6 persona u vranë dhe 20 u plagosën. Dhe pyetja që parashtron gazetari është cila do të jenë vendimet e aleancës lidhur me këtë situatë, me këtë krizë në samitin e aleancës. Gjithashtu, reporteri interesohet edhe për një takim trepalësh që sekretari i përgjithshëm i NATO-s do zhvillojë me zyrtar të tjerë dhe i kërkohet se si, mënyra se si do ta ngrejë, do ta trajtojë çështjen e Ukrainës. Së pari, sulmet ndaj civilëve të pafajshëm, qyteteve apo komuniteteve, I konsideroj tërësisht të papranueshëm. Rusia është plotësisht përgjegjëse për këtë, pasi po shkel të gjitha rregullat ndërkombëtare. Konflikti I nisur në shkurt të 2022-shit është I paprovokuar dhe është diçka të cilin duhet jemi në gjendje si kolektiv që ta kundërshtojmë, që t'i bëjmë kontrast dhe të sigurohemi që të mund të mbrojmë popullin Ukrainës. Kjo është arsyeja pse vitin e kaluar në Washington aleatët e NATO-s shprehën vullnetin për të mbështetur antarësimin e pakthyeshëm të Ukrainës në NATO. Sa I takon pyetjes së dytë, sikurse njoftova, do të investojmë 10 miliarda për forcat e armatosura. We are already at over 35 billion. So this shows you, shifra do të shkojë në 35 miliard. In Canada, including by the way the United States. Pra do të jetë një investim mes BE-s dhe Kanadas për t'i bërë ballë krizës në Ukrainë. James Bayes, Al Jazeera, Secretary General. NATO's position for more than 3 years has been very consistent. Pozita e NATO-s për më shumë se 3 vjet ka qenë e qartë. Ajo ka kritikuar Rusinë se ka shkelur rregullat ndërkombëtare duke sulmuar Ukrainën. Well, I don't agree with that assessment at all. Obviously, NATO is concentrated on the Euro-Atlantic, but I do not aksin euro-atlantik dhe nuk bie dakord me atë që pretendoni ju, sepse mendoj se e keni keq interpretuar qasjen e aleancës. Maria Vasiliou, Tanya agrees. Back to the defense spending plan, you said there is going to be a review in 2029. How are you going to ensure until then that there is credible growth in spending by all drejton gazetarja e Radës është se si do të sigurohet sekretari I përgjithshëm që vendet e aleancës të bëjnë rritjen e asaj pjese të buxhetit për të implementuar shpenzimet ushtarake. NATO has no opt-outs, and NATO doesn't know sides, deals or side deals. Bën marrëveshje që nuk zbatohen. Sa për të dhënë një përgjigje të saktë pyetjes tuaj, është se natyrisht do duhet fleksibilitet për të arritur zotimet që çdo vend ka bërë, por është pikërisht kjo ajo që po bëjmë. Is this that there will be annual reports on what nations are spending, there will be regular reviews on what is rishikim të rregullt, do të ketë një shqyrtim të rregullt të krizave ndërkombëtare që po ndodhin dhe nëse do të na duhet të rrisim shpenzimet ushtarake në mënyrë kolektive. All right, front row here on the corner.
Lawrence Ungureanu, Hot News Romania, Secretary General, 9 years ago at the summit in Warsaw. 9 vjet më parë në summitin në Varshavë, Aleanca pranoi se sulmet kibernetike përbën një kërcënim konkret. Duke parë sulmet kibernetike ndaj NATO-s, si mund ta përcaktoj Aleanca nevojën për një përgjigje kolektive? Our adversaries any wiser than they are today when that comes to the specific question, but your question raises Pyetja juaj ngre një çështje shumë të rëndësishme, sa i takon kërcënimeve hibride dhe sulmeve kibernetike. I urej sulmet hibride sepse mund të çojnë në akte luftarake, sikur se ndodhi në vendet baltike. Dhe kjo mbetet një çështje e rëndësishme, shumë e rëndësishme.